Në sallën e Këshillit Bashkiak të Bashkisë Maliq është zhvilluar këtë marrë dëgjesa me qytetarët në kuadër të reformës së re administrative territoriale. Në qendër të diskutimeve ishte propozimi për bashkimin e Bashkisë Maliq me Bashkinë Korç, një ide që ka ngjallur kundërshime të forta në komunitet. Për herë të parë, kryebashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu, foli publikisht për reformën, duke theksuar se ende nuk ka qartësi të plotë se çfarë do të ndryshojnë organizimin, kompetencat, financat e investimet e bashkisë nëse reforma miratohet. Në fillim, ende unë jam pa qartë për atë çfarë do të ndodhë. Në kuptimin e çfarë do të ndryshojë nëse do të miratohet kjo reformë e re, cila do të jetë statusi i qyteteve tona, i bashkive tona, i kompetencave, i financave, i investimeve. Problematikat janë të gjera edhe pavarësisht kjo nuk mund të thuhet me një po e me një jo. Topçiu tha se pikpyetjet janë të shumta e një për qytetarët, ndërsa bëri të ditur se po përgatitet një material me argumentet e tij për t'i përcjellë Kuventit të Shqipërisë. Sipas tij, reforma nuk linget vetëm me ndryshimin e një ligji, por kërkon ndërhyrje edhe në ligjin për pushtetin vendor, financat e kompetencat e njësive vendore. Më kanë pyetur qytetarë të ndryshëm, media të ndryshme, rrjetet sociale të ndryshme, cili është mendimi juaj. Edhe unë e kam thënë, unë e kam shprehur një mendimin tim që në komisionin, grupin, në komisionin parlamentar, i cili në atë moment nuk është se kishte hedhur ide për bashkime, për shkrirje etj, po flitse vetëm në parim në reforma, dhe më kanë pyetur si ke, dhe unë patjetër që kam qenë kundra shkrirjes apo bashkimit të bashkisë. Kryebashkiaku bëri dallimin mes termave shkrirje e bashkim, duke sqaruar se projekt ligji parashikon bashkimin e Bashkisë Maliq me Bashkinë Korç. Sipas tij, Maliqi do të vijonte të funksiononte si njësi me organizim të brendshëm, ndërsa kryetari i bashkisë do zvendësohej me një zvendës kryetar funksional. Ligji propozuar parashikon që Bashkia Maliq të bashkohet me Bashkinë Korç. Dhe organizimi i brendshëm propozohet të kalojë nga bashki në njësi administrative që jemi sot, në bashki, qytet dhe njësi administrative. Në të projekt ligji parashikon që qyteti i Maliqit të ketë një organizim si që ka patur me njësit administrative. Njësit administrative të Maliqit nuk do të varen nga Korça, po do të varen përsëri nga Maliqi. Nuk do ketë kryetar bashkie, po do të ketë një zvendës kryetar funksional. Topçiu theksoi se debati, sipas tij, nuk duhet të fokusohet tek pozicioni i kryetarit të bashkisë, por tek mënyra se si reforma do të ndikojë te qytetarët, shërbimet, investimet e zhvillimi i zonës. Nuk duhet parë bashkia, pozicioni, ky organizim si një moment që duhet të çajmë hallin e një kryetari bashkie. Unë mendoj që duhet të shikojmë sa shërbimet ndaj njerëzve vjen më afër, sa u zgjidhen më lehtë. Sa Maliqi do të ecë, jo me këtë ritëm që ka ecur tani, po do të ecë më mirë. Sa investime do të marrë më shumë, sa do të shërbejë qytetarëve, domethënë koncepti është shumë i gjerë. Por qytetarët që morën pjesë në dëgjes ishin të prerë në qëndrimin e tyre. Pranvera Begolli, këshilltare e Partisë Socialiste në Bashkinë Maliq, deklaroi se është kundër bashkimit me Korçën, duke ngritur si shqetësim edhe faktin që sipas saj dëgjesa nuk është zhvilluar në Maliq përpara se të propozojë reforma. Bashkimit me Korçën dhe si këshilltare e bashkisë dhe si vajzët e qytetit. Atje për shumë arsye. E para, aty pas nik dhe vetëm një gjë. Ka bërë dëgjesa në Korçë, nuk e bëri dëgjesa në bashkimin e Maliqit. Pra në të kojë vinë tek këshilltar se si vita mirë të vinte këtu. E dyta, performanca e bashkisë së Maliqit është nga më të mirat. Është bashkia e 18, ai 14 për popullsi, por dhe e dyta për bujqësi. Begolli i lin kundërshtimin e gemeditetin e zonës, duke theksuar rëndësinë e Maliqit si një qendër me histori, bujqësi e zhvillim të veçantë. Ne kemi fusha e Maliqit, toka e Maliqit, këneta e Maliqit. Nuk e kemi këneta e Korçës. Kështu që ka ca gjëra që vetë kuptonte. E pan drejtimin, menaxhimin, investimet që janë bërë, ndryshimin që bërë kjo bashki. A pyetur ndonjëherë të shikojnë ti marrin përpara se të mendojnë bashkimin me Korçën? Se vërtet Korça ka investimet e veta, Maliqi ka të veta. A e vjen të ndryshim që nga 2014 deri tani? A ka shkelur me radhë ai pasniku i pasha ndryshime janë bërë bashkinë tonë? Në të gjitha performancën e kësaj bashkie që kërkon të na bashkojmë me Korçën? Unë jam kundra totalisht për këtë punë. I mbështes dhe ato rregulla që do të bëjmë patjetër, por ama
ama dhe ligji i parlamentit të na tregoj për çfarë arsye bëhet ky bashkim. Për çfarë arsye bashkohen këto bashki. Ege specialisti i auditit në Bashkinë Maliq, Emiliano Kodra, argumentoi kundër bashkimit, duke vënë në duke investimet e kryera ndër vite e rritjen e vlerës së pronave në qytet. Që kemi bashkim me performancën më të mirë. Këtë e them sepse në të gjitha trajnimet që bëhen, na thonë jeni model. E para, e dyta, investimet që keni bërë në këtë bashki janë kolosale dhe i ka rritur vlerën qytetit. Në qoftë se një shtëpi dikush shitse 1.2 apo 1.3 milion, sot një hyrje në pallat shitet 2.8 apo 3.4 milion lekë. Dhe kjo është fal statusit bashki, është fal asaj pune kolosale që ju keni bërë. Dhe shkrirja apo bashkimi bashkisë Maliq në Korçën do rrëzoj të gjitha të punë prej 12 vitesh. Shqetësimet për shërbimet e taksat ishte një tjetër argument i ngritur nga qytetarët. Një prej tyre the se bashkimi me Korçën mund të sjellë sipasi rritje të kosteve për familjet e pensionistët, duke përmundur veçanërisht tarifën e ujit. Unë jam kundër bashkimit me Bashkinë e Korçës, se nuk mund ta quajmë në çfarë shkrije, por e quajmë bashkim. Për këto arsye që ka vite që qyteti Maliqit është në rang republik, është qyteti më i pastër. Me jo krime kështu që nuk ka ndaçet për ujë, për dritat. Është shumë qytet, edhe na vjen shumë keq pse më që nëse neve do të bashkohemi me Korçën, nuk do kemi këto shërbimet kurrë. Qytetari ngriti edhe shqetësimin për infrastrukturën e problemet konkrete me të cilët përballen banorët, duke thënë se pas bashkimit friksohet se zëri i Maliqit do dëgjohet më pak. Nëse kur nuk do kemi gjë në dorë neve, nuk do na pyesë ai fare për këtë gjë. Nuk do kemi as shërbime. Edhe besoj se edhe taksat, për shembull që janë taksat vendore, do të jenë më të larta, siç paguhet në Korçë, që sa që paguhet ujë, paguhet e drita. Ne këtu paguajmë me përsi 5.700 lekë ujë. Atje në Korçë paguajmë 23-24 ujë. Edhe fuqia e pagesës për neneve, ne pensionista jemi pa punë, riri nuk ka. Një tjetër banor i cili the se jeton për 61 vitesh në Maliq e krahasoi reformën e propozuar me periudhën kur zona administrohej nga Korça. Ai vlerësoi ndryshimet e kryera në qytet e në njësinë administrative, duke shprehur frikën se këto investime mund të mos vijojnë pas bashkimit. Unë që në fillim fare do të them shpërmendimin tim. Jam kundra bashkimit me Korçë. Unë jam banor i këtij qyteti për 61 vitesh. E kemë përruar edhe sistem të asaj kohe, Komiteti Ekzekutiv i Rrethit Korçës, edhe por rikthehet prapë në Bashkinë e Korçës. Ai renditi investimet në arsim, shëndetësi, kulturë e infrastrukturë në Maliq e fshatrat përreth, duke thënë se këto ndryshime, sipas tij, janë rezultate administrimit të Bashkisë Maliq. Po të si sot, qyteti Maliqit ka marrë një pamje tamam qytet. Dhe kjo është merita juaj o kryetar. Edhe një lidh Këshillit Bashkiak. Shikoj fshat Maliq, qytet, shikoj Maliq, qytet, bjerë qytet, që nga institucionet komplet që në ku janë. Shikoj fshatrat, me që kemi shkuar, Rëmbecin, Pojanin, Nizhavecin, Podgorien, institucionet kulturore, gjithande, mjekësia, ambulanca në çdo fshat ka shkuar. Arsimi po ashtu, shkolla e ndërtuar, nga e para e ndërtuar shkollat. Si në Rëmbece, në Pojane, kudo. Në fund qytetari tha se nuk beson se investimet e shërbimet do të kenë të njëjtën ritëm nëse Maliqi kalon administrimin e Korçës. Sipas tij, edhe kontakti drejt për drejt me kryetarin e bashkisë është një nga avantazhet që banorët nuk duan ta humbasin. Kur vjen puna për takuar hallet e problemet qytetarëve, me ju ne takohemi çdo ditë dhe një telefonat na prisni në zyrë, na gjani hallet e problemet. Shkon Korçë kryetari i bashkisë Korçë nesër. Nëse pa mundur nuk të pret, absolutisht jo. Atëherë shpresim ne të bashkim. Prandaj edhe një herë shpërmendimin tim që jam kundra bashkimit me Korçë.
Dëgjesa në Maliq shoqërua kështu me një qëndrim të qartë kundërshtues nga qytetarët e përfaqësuar të pushtetit vendor, ndërsa reforma re administrative për të vijojë diskutime në nivelin institucional, banorët e Maliqit kërkojnë më shumë qartësi mbi statusin e ardhshëm të qytetit, kompetencat, financat, investimet e mbi të gjitha, shërbimet që do të marrin pas ndryshimit të propozuar. Në qendër të debatit mbetet pyetja nëse bashkimi me Korçën do të sjellë më shumë zhvillim e shërbimeve për Maliqin apo nëse do të rrezikojë autonominë, identitetin e ritmin e zhvillimit të zonës.